Dönüşürmüş. Du kommst fortzutem Präsidenten Sektoritischen des Sies nach Kosovo, denn du bist ihm, per vetëse t'ju uroj të mos të mureni. Për kundër disa investimeve që janë bërë në infrastruktur dhe paralajmërimeve të vazhdushme për reformat në sistemin shëndetësor, nëse ju se mureni, vërtet keni arsye të brengoseni për gjendjen e shëndetit tuaj. Keni arsye të friksoheni për arsye se në institucionet tona shëndetësore, pikësë pari mungon llogaridhënia, mungojnë banat elementare. I tërë sistemi shëndetësor është në çdo nivel të mundshëm. Në sistemin shëndetësor, korrupsioni ka arritur në përmasa industriale. Të gjitha këto bëjnë që në sistemin shëndetësor të mos jetë në qendër të ti i sëmuri dhe si qytetari dhe mirëqenje e ti, por në qendër të sistemin shëndetësor të jetë interesi individual, grupor dhe klanor për përfitime personale në kurriz të vetë qytetarëve tanë. Ky sistem është ndërtuar i tillë për të siguruar përfitime dhe do të siguroj përfitime deri sa të jetë i tillë. Keq menaxhimi dhe keq përdorimet me rastin e tenderve, qoftë ato të ndërtimeve apo të tenderve të banave, janë cilësorë të sistemit shëndetësor të vendit tonë. Me një vendosje ka thënë shumë qartë. Ne angazhohemi për një sektor të fort publik, i cili përgjigjet nevojave të gjithë qytetarëve tanë, pa dallim, të gjithë qytetarëve të Kosovës. Dhe, për të realizuar këtë synim, në gjithsesi që nevojitet të marim përgjithsisë në nivel vendor. Me gjitha të, shumë qka e mirë është e mundshme, edhe në nivelin komunal, prandaj, ne do të mundemi dhe do të bëjmë qka është më e mira për sistemin shëndetësor në komunën tonë. Së pari, ne angazhohemi për ngritjen e një sistemi funksional për përkujdesje shëndetësore primare. Adresa e parë në të cilën paraqiten të sëmurët janë qendrat e mjekësisë familjare. Prandaj, mu për këtë arsye, ne do të angazhohemi ashtu që të ngrisim cilësinë e shërbimeve në kuadër të këtyre ambulancave të mjekësisë familjare. Pikësë pari, duke bërë riorganizimin e rrjetit të tyre, pastaj, duke furnizuar me pajisje dhe aparaturë dhe terapitë të nevojshme për to, duke bërë gjithsesi ngritjen e vazhdueshme profesionale të gjithë punëtorëve shëndetësorë në për këto ambulanca. Sepse, vetëm kështu, ne e krymë kujdesin e vërtet ndaj qytetarëve tanë. Së dyti, do të përkujdesimi dhe si do t'i kushtojmë rëndësi të veçantë preventives dhe edukimit shëndetësor. Me qenë se, kjo është mënyra gjithsisht rruga më e mirë, më e lehta, më arsyeshmja për të arritur deri te mirëqenja e qytetarëve të Prishtinës. Në fokusin e aktiviteteve të shërbimit preventiv, do të jenë fëmijët në për institucionet shkollore të gjithë komunës tonë. Do të jenë gjithsesi edhe çiftet bashkëshortore, të cilat kanë nevojë të këshillohen për kujdesjen shëndetësore ndaj fëmijëve të tyre. Do të jenë gratë shtatzëna dhe gjithsesi do të jenë të gjithë të sëmurët me sëmundje kronike. Dhe kjo, çfar po e them, çfar po rendis, është plotësisht e mundshme nëse ne parashikojmë me kohë rrezikshmërinë ndaj sëmundjeve për popullatën tonë dhe në qoftë se planifikojmë masat me të cilat ne duhet të përballemi me këtë sëmundje. Kjo është ajo në çfarë në fakt duhet të bënte institucioni. E treta, do të angazhohemi për ndërtimin e Spitalit Rajonal të Prishtinës si institucion i nivelit sekondar, i cili do të përmirësonte ndjeshëm trajtimin shëndetësor të qytetarëve tanë. Në të njëjtën kohë, ndërtimi i këtij spitali rajonal do të mundëson të shkarkimin e qendrës klinike universitare nga të sëmurët të cilët nuk kanë nevojë për përkujdesje terciare. Shumë kush mund të na thotë se kjo nuk është kompetencë jona.
por në fakt, ne do të angazhohemi me tërë qenjen tonë që të bëjmë planifikimet e mundshme për gjithë infrastrukturën, për gjithë planin i cili është i nevojshëm në konkretizimin e kësaj ideje e cila nuk është realizuar deri më tani. Shëndetësia, bashkë me arsimin dhe mirëqenjen sociale, është njëri nga tre faktorët i cili e përcakton cilësinë e jetës së qytetarëve. Ne, në Lëndosje, angazhohemi për jetë shumë të mirë të qytetarëve të Prishtinës. Prandaj, ne do të bëjmë gjithçka që është e mundur për të realizuar cilësinë e shërbimeve shëndetësore. Faleminderit.